Në mas të teravisë, të jemi real, humbë edhe koncentrimi shpesh. Si e kishe komentu këtë? Humbja e koncentrimit gjatë namazit të teravisë. Koncentrimi hup kur nuk je vetë i pregaditëm për me falë teravijën. Atë më herët çka thash se si duhet me shku në teravi, me nejtë më herët, me bo dhikër, me përmen Zotin, me ngu dhe një ligjëratë nëse ka, që të pregaditës shpirtnisht për me falë teravijën. Pse e lyp teravija qatë pregaditje ma shumë se namazet tjera? Namazet tjera janë shumë shkurt. Ti me falë akshamin, e falë për disa minuta. Falë namazin e akshamit se shkurt, koncentrohesh. Po. Teravija, duke qenë gjatë, është atëherë shumë është normale që të humbet dhe njëherë koncentrimi i teravijës. Mirëpo, Imam Ahmedi thotë se do të vjen një kohë njerëzit do të falen, a në realitet ato nuk falen. Frigohena mos është kjo koha ne të cilën po jetojmë tash. Do thotë, kur njerëzit falen, pa koncentrim, pa u nal. Abdullah ibn Omeri thot, njeriu mundet jeshibu fil islam, thinjet, thinjet, do me thonë plaket, e ka pas qëllimin, e kalon jetën në islam, e kalon duke u fal, po amo asnjë reqat s'e ka plotësuar. S'e ka plotësuar asnjë reqat. Pse s'e ka plotësuar? S'e ka plotësuar asnjë reqat se as sexhden, as rukujnë, e krejt e ka bo shkel e shko edhe me të ngutme. Në hadith Muhammed alayhis salam thot, thotë njeri ma i keq ai i cili vjedh nga namazi i tij. E pyetën si vjedh njeriu pi namazit të tij, tha rukuen s'e ban taman, sexhden taman, e shkon shkel e shko edhe nuk e ka askund koncentrimin namaz. Tash është shumë interesant se tash teravijet po falen më ngadalë. Është përmisuar. Më një kohë kur u falshin shpejt, edhe kur e lexojshin surën Eraejte ledhi, me siguri e din edhe përmendsh edhe ti. Po. Çka thot një ajet pak më poshtë thot Fe wejlun lil musallin. Mjerë për ata të cilët falen. Alladhina hum an salatihim sahun. Ata të cilët nuk janë të kujdesshëm në namazin e tyre. Mirëpo, këta lexojnë kështu e shpejt. An salatihim sahun shpejt. Edhe e lexon edhe e ban shpejt. A vetë po thu që nuk duhet me falë në atë formë, a vetë falesh në atë formë. Do thot, faktikisht je duke lexu diçka Kuran, çka është ajo kundra teje. Pra koncentrimi, si ka thonë njani prej selefëve... Çfarë paradoksi, hoxhë? Po, paradoks që për vetën, ti vetë... Thonë, ti vetë ti citu ajetin kuranor që mjerë për ata që falen, e nuk falen qysh duhet, a duke e thonë ata e thotë shpejt. Në realitet, shkon shpejt, bjerë qu, bjerë shku, 13 minuta, 14 minuta, 15 minuta, 16 minuta, 20 reqat teravija. Po. Çka të dush mundesh me qujtë këtë, vetëm namaz nuk quhet kjo. Çka të dush thuj? Mundesh me falë karshi njerëzve, mundesh me falë hajtë takrime vetëm se obligimin, e, kjo. Ka thonë njoni nga selefët, tash s'më kujtohet emni i cilit ka thonë, njeri pi namazit merr veç sa është me men aty namaz. Ajo tjetra thot nuk ka namaz për atë tjetrën pjesë. Allah na bëft. Na përmisoft inshallah. Gjithëve dhe neve. Amin.